Të ndërruar shikues, me mbrëma dhe mirë se vini në Info FTS edhe për këtë javë këtu në televizionin Sot Shtat. Në fakt, tetori është muaj i letërsisë së artëve dhe Info FTS do të bënte sens edhe në këtë fakt, pra pikërisht duke folur për letërsinë. Në këtë kuadër kam kënaqësinë të kem në studio Brunilda Spiro, poete, e cila sigurisht ndan jetën e saj mes qytetit të Korçës, Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por edhe Pogradecit. Brunilda, me mbrëma dhe faleminderit që i ke thënë po ftesës për të qenë Info FTS. Mirëmbrëma Elir, kënaqësi. Të marr prapë për fjalën. Po patjetër, patjetër. Emocionet gjithmonë të kapin. Jo vetëm për emocionet. Marr frymë që ti fut brenda, të më vinë në shpirt edhe të rifitoj përsëri. Të rifitoj përsëri atë ndjesinë e poezisë dhe domethënë të ambientit të artit. Jo, në mos gaboj, jam mësuar me mikrofonin, me skenën, me aktivitetet letrare. Jam mësuar që e vogël dhe skena ime ka qenë si diçka domethënë si shtëpia ime. Nuk kam pasur emocione. Ndjeva një emocion në fillim dhe ishte kënaqësi sepse dhe emocionet na duan. Gjithashtu mbeten të bukura. Të bukura edhe të japin edhe atë frymëzimin që na duhet. Po unë kisha fjalën domethënë që Amerika, se e përmendë Amerikën, Amerika më ka bërë diçka që unë nuk e pëlqej, diçka, mos e quaj të keqe, po ta quaj domethënë diçka që më ka hequr atë shpirtin poetik, sikur po ma merr. Të ka bërë më prozator. E mbase proza domethënë i përshtatet më shumë jetës së Amerikës. Por mua më pëlqen më tepër shpirti poetik sepse edhe prozën, sado që përpiqem domethënë që të jetë prozë e mirëfillt, unë e afroj pak me prozën poetike ose me esen. Dhe në vend që të vej argumentin aty, megjithëse esej argumentuese se do, unë kam qejf të ndërthur të gjitha. Domethënë ti kaloj ato, nuk i kam qejf ato kufijt që na vendosen, si në poezi, në shkrim, edhe në jetë. Duhet liria, dy libra me poezi, në fakt, i keni sjell lexuesit në kohë kur ti vjen dhe dëshurit e mia. Në fakt, të thuash janë pak, mund të thuash janë pak. Po edhe ata që botojnë shumë për lumë, më humbin cilësin, le të themi, në njerë nuk përcjellin vlera artistike në atë shumësinë atyre gjatë botimeve. Atëherë le të themi dy libra që i qëndrojnë kohës. Unë jam me atë që dikur e kam lexuar që babai i thoshte, babai Borgesit i thoshte dikur atij që në qoftë se do të shkruash, shkruaj, por ato që do të botosh, vetëm kur ti e ndjen që janë të mira, sigurisht mund të përballesh. Atëherë mund të botosh. Do me thënë, unë nuk mund të them që vetëm dy libra janë shkrimet, o me thënë, poezit e mija, në qovë se do t'i botoja do ishin shumë, por unë kam një natyrë që i ledzoj, i reledzoj, dhe asë njërë nuk jam e kënashur, dhe i riportyp, ta mamë, i riportyp si lopa, riportyp, se që riportyp ushqimin. Edhe mendoj, do me thënë që sa erë ta riportyp, atër aq më përsosur do bëhet, aq më e mirë do bëhet, dhe mua kur më kënaq, atër kur e ndjej që më kënaq, atër e them që aq se do të botoj. Mendoj që variantet bëjnë poezinë më të mirë, se ndonjëherë varianti parë mbetet më i miri, edhe ripunimet e prishen. Ti mendon që në qoftë se do ta kapte dikush tjetër me dorë dhe do përpiqet domethënë redaktori ose dikush tjetër, mbase do ishte kjo. Kurse për poezinë time un them që jo, sa e rekap diçka tjetër vendose dhe e rishikoj, po ose e pasuroj më shumë, e pasuroj. E përsos. Ose më duket mua. Pse jo? Dy tituj, kur ti vjen dashuritë e mia, kur ti vjen dashuritë e mia. Pse këto tituj? Se edhe titujt janë tregues, sikundër emrat e njerëzve kanë një lloj misioni në personalitetin e njeriu. Sigurisht, unë dhe thelbim. Dhe thelbim, domethënë tek duke i marrë një për një poezitë dhe kanë një lidhje midis tyre, edhe njëra me tjetrën, po ashtu edhe me titullin. E kur ti vjen është bërë në një kohë më të hershme, ka më tepër nuk mund të them që kam më tepër vetëm për dashurinë, por kam më tepër për gjitha tematikat e ndryshme i ka. Por dua të them kam më tepër socialen. Elementin social. Elementin social.
Edhe më pas, çuditërisht një radhë një pedagoge. Kujtoj që të kam pasur pedagog. Është kënaqësi. Një pedagoge në Tiranë, duke na dhënë një leksion, një moment thotë që në qoftë se pas moshës 40, pas ka thënë Ismail Kadare, unë nuk e di. Ta mësojmë. Pas ka thënë që pas moshës 40, në qoftë se shkruam për dashurinë, bësh qesharak. Edhe unë kam rëmuar, kam ulbëtuar, dhe kam parë që poezit bukura që ka bërë Ismaili, i ka bërë pas moshës 40, ato disa që janë për dashurinë. Edhe mendova të më thënë, si kur nuk isha, unë nuk isha dakord fare që t'ju thuaj studentëve të letërsisë të diçka të tillë, sepse poezia mund të jetë e rinisë më e dashur, por ajo përsoset me kalimin e moshës. Por që të bësh qesharak, nuk është. Aq më tepër qesharake mund të bësh në qoftë se thua deklarata të tilla. Kjo është një deklaratë vërtet e Zotit Kadare, nuk e bën qesharake. Nuk e besaj. E fundit të kohëve të fundit, të cilat ai ka botuar në organet e le të themi periodikut, sepse libra të rinj me poezi ai ka kohë që nuk ka botuar. Në fakt, gjithmonë botimet mbeten feste bukur. Si e ndjer ti në këto dy botime, në këto dy libra? Mbeten feste bukur për autorin. I kam përjetuar, i kam përjetuar shumë. Të parin e kam përjetuar se i kam përjetuar edhe nga afër. E kam prekur edhe sa po u botua. I dyti nuk e kam prekur nga afër kur u botua. A, nuk keni qenë të këshpia? Jo, nuk kam qenë dhe është të botuar dhe mua më është dërguar pasaj me postë. Edhe nuk e kam prekur. Kur e kam prekur, po, ka qenë kënaqësi përsëri. Edhe me e lezetshme vajza e ka promovuar më shumë. Edhe ishte, do me thënë, janë dy kënaqësi të ndryshme, edhe nga afër dhe nga larkë. Në kuptoj. Kritika thotë për librin Dashuritë e mia, tematikat, stili dhe mënyra e të shprehurit janë të veçanta dhe ekspresive, por mbi të gjitha gjuhë e pasër dhe ngrohtë, figurat letrare dhe mirë zgjedhja mbeten ujvar që kalon në magjinë e fjalës poetike. Je dakord? Jam. Me atë që thot kritika. Jam dakord. Jam dakord, sepse kritika në këtë rast është kritikë shumë dashamirëse. Është specializuar e kur është dashamirëse. Po edhe kur nuk është, unë bëra shaka, sepse do më pëlqen dhe do më thënë që një kritikë të jetë kritikë në të gjitha, do më thënë të më nxjerrë edhe të mirat, po natyrisht, edhe negativet, edhe kjo më çon të përpara. Por botusja mi ka thënë të gjitha, edhe të mirat edhe negativet. Unë kam reflektuar dhe do doja do me thënë të kishtë më shumë kritik, sepse kritika do më nderonë të. Tani, në base dhe do më shtynë të e që unë t'i botoja dhe shumë e shumë të tjera që kam të shirë t'i botoj. Të shyri të kritikës të krimtaria juaj. Libri parë, kur ti vjen, që vit është daton? Eshte në 2011. Dhe libri dytë është Dashuritë e mia? Në 2019. Në fakt, unë baj mend që në vitrinë e librit që ne kemi, në pasurimin e botimeve të reja që bëhen në qarkë, pse jo edhe në gjithë vendin, kemi bërë një kronik televizive e ndjekim edhe pastaj kthehemi në studio. Do më ndihmoj regjia. Në dorë të lexuesit vjen libri i miri i autores Brunilda Spiro me titull Dashuritë e mia. Në vargjet e poezive të këtij vëllimi poetik, lexuesi do të njihet me dashuritë shumë dimensionale të poetes, duke kuptuar se sa shumë e jeton dhe e përjeton ajo jetën, duke ndier një herazi si aromën e lumturisë në familje, në shoqëri, në punë dhe në retrospektivën e kujtimeve të saj ndër vite, ashtu dhe shijen e lotëve të dhimbjes për familjarët që i mungojnë, të merakut dhe shqetësimit për ata që i ka larg, të mallit për miqt, kolegët, nxënësit dhe për vendin që është mbetet për të mbreti i të gjitha dashurive. Dashuritë e mia vjen pas një suksesi të arritur me vëllimin e parë poetik të autores të titulluar Kur ti vjen. Unë të them jam grua. Ti më thua je toka, jam edhe ajo. Në një çmendje të zjarrt mes meje dhe teje, prej mushkërisë fryva zjarr. Shkruan ndër të tjera në poezinë Gruaja, autoria e këtij vëllimi. Ky është materiali nga ka këtyrë sërish në studio, prej mushkëris, nëzora zjarë.
Ësikur. Ësikur. Kthehemi në mitologji, e marrim këtë forcë. Edhe ta bëjmë edhe të djegim të keqen. Sot do doja të dishja të keqen. Domethënë në atë moment kur e kam shkuar nuk kam menduar atë. Mm-hmm. Por me situatat e tanishme sikur të frynim zjarr gjithë anë gratë e botës, mm-hmm. edhe të dishnim të keqen më mirë do ishte. Mm-hmm. Do të bëj planeti edhe më mirë. Të dishnim të keqen. Vetëm të keqen. Të dishnim të keqen. Të dishnim të keqen. Bruna, figurat poetike femërore në Republikën e Letrave janë shumë. Ato të prozatoreve janë pak, unë mendoj që ju jeni një zë femëror që në Republikën e Letrave sigurisht vini me diapazonin tuaj, me zërin tuaj, me emocionin tuaj. A ka gjë që mund na çuditë akoma në këtë le të themi shtrirje mes poezisë dhe prozës, marrë spunto nga një tregimi juaj në prozë, nga një titull i juaj. A ka gjë që mund na çuditë akoma përsa i përket zhvillimeve, le të themi, të vrullshme femërore që globi, shoqëria pret? Mundet? Vjen një moshë dhe thua që nuk më çudit më asgjë, mm-hmm. por unë mendoj domethënë që çdo ditë përsëri na sjell në atë që ne çuditemi, pse po ndodh kjo. Dhe poeti është ai i cili duhet e ka një mision ose mos themi mision. I është dhënë ky mision, i është falur. Edhe mm-hmm. përderisa i është falur, ai duhet ta përqafojë dhe ta vërë në punë, sepse zëri poetëve megjithëse që në fillim u tha, domethënë, e the si parantezë që po shkruhen shumë. Në një moment edhe unë kam qenë me këtë që sa shumë po shkruhen, dhe pse shkruhet shumë. Botojnë njerëz me shkollë, pa shkollë nuk kam asgjë. Njerëz, ku diun, të talentuar, të patalentuar, po, pra. Botohet në rrjetet sociale, botohet në paper, në letër. Ku diun është një shumësi që s'ka një lloj kufiri. Atëre i mbetet lexuesit. Ka një lloj i mbetet lexuesit të përzgjedh. Nëse lexuesi bombardohet lexuesi. Po bombardohet, un jam shumë dakord. Ditët tona. Mbase dhe lexuesi sot është dembel. Dikur ne ve lexonim në bibliotekë. Është dembel, është dembel. Po normal. Është kudo dembel sot. Keni thënë shumë bukur. I marrin i presin të gatshme gjërat, a thua se të gjitha do të vinë nëpërmjet internetit. Ose ne themi gjithmonë që nuk ka kritikë, dhe kritika tani duhet i servir lexuesit se çfarë të lexojë. Unë në fakt një lexues i mirë, domethënë tamam një lexues aktiv, atëherë ai di se do lexoj. Tani që në dy, do thonë do trembemi. E po do lexojmë kaq shumë, atëherë ne nuk kemi kohë. Po do lexojmë. Jam shumë dakord, por në qoftë se një lexues i mirë dhe një lexues aktiv e gjen jo vetëm kohën, por që në dy rreshtat e para, në qoftë se ai është lexues i mirë dhe gjithë lexuesit janë, mund ta kapë. Po mund ta kapë dhe mund ta shoh, domethënë që ja vlen tun të shkoj më tutje apo un ta ndërpres. Mm-hmm. Un kam qenë një urith i librave, mund të them. Mm-hmm. Kur gjyshi më shuan të dritën që un mos lexoja më, un edhe në dritën e hënës dhe lexoja. Mm-hmm. Dhe kam një veti edhe tjetër që un e rilexoj. Jo vetëm që thash për poezin, po i rilexoj, dhe ka vepra që unë i kam rilexuar me disa herë. Dhe në periudha të ndryshme mua më zhdukur krejt ndryshe. Pra do të thotë që unë kur jam në periudha të ndryshme, unë kam marr informacione të ndryshme ose unë jam rritur dhe atë që unë e kam parë dikur ndryshe, e kam përkthyer ndryshe, e kam perceptuar ndryshe, ndryshe e perceptoj në një kohë tjetër. Plus që neve na kapi ai jemi brezi tranzicionit dhe neve ndryshe e konceptonim në sistem, në ato të socializmit, realizmi socialist edhe ndryshe më pas, por mos thellojmë kaq shumë në këto. Unë flas thjesht për lexuesin e thjesht. Unë mendoj që edhe në internet, dikur kam qenë dhe unë kështu negative dhe thosha pse e shkruajnë kaq shumë, ndonjëherë dhe mua më kapte ai, domethënë të edhe të flisja ose të shkruaja kundra këtyre shkrimtarëve apo poetëve, në thonjza disave, por mendoj domethënë që gjithë secili e ndjen atë që shkruan dhe sikur ka dëshirë ta nxjerrë dhe çlirohet. Mm-hmm. Fundi fundit i është dhënë drejta, si thot Umberto Eco, sot ju dha e drejta të shkruajnë dhe budallënve. Mm-hmm. Por tani mos i quajmë të gjithë budallënë, ne le ti përzgjedhim. Mm-hmm.
Edhe lexuesi i mirë i përzgjedh, po ashtu dhe kritika i përzgjedh, po ashtu diçka do mbetet në fund. Po le të shkruajnë se mirë u bën. Domethënë njerëzit çfarë të bëjnë? Sa të bëjnë gjëra të tjera më të këqija, le ta kenë dëshirën për të shkruar. Është një femërore, se gjinia femërore më shumë është apasionuar. E, aty ku e tham te prozës, ishte veçantë ajo pyetje. Edhe ishte domethënë, është vërtet edhe unë e mendoj tani dhe dua ta rimendoj. Po është thënë edhe diçka tjetër që është thënë gjithmonë që dallohet pena e mashkullit dhe dallohet pena e femrës. Domethënë dallojnë. Dhe zakonisht proza ka qenë më tepër e meshkujve, është më e fortë dhe mbase ose unë them që është një tabu. Unë them që është një tabu. Janë femra në letërsi. E them që është apo, por do të thënë është më e butë, është më e butë e femrës, është më femërore, dallohet dhe është më e ndjeshme, më delikate. Po unë them që ajo duhet të bëjë ndryshimin. Edhe sa më shumë të shkruajnë femrat ose proza, mua më pëlqen proza më shumë tani se sa poezia, ose mosha bën që unë të pëlqej më shumë prozën. Ose Amerika, vendi ku jam, më përshtatet më shumë proza dhe eseja. Po, më shumë. E shoh, domethënë që edhe unë kur e lexoj më pëlqen më shumë ajo çfarë shkruaj. Dhe unë vërtet kam botuar dy libra, por kam shumë shkrime jo vetëm në internet, në shumë mund të them edhe në gazetat, në opinionet, në revistat letrare, në antologjitë, jam tashmë me prozën, Ilir. Është një zë që... Jam me një prozë dhe të fundit tani kam një prozë që e cila është revista letrare, një revistë letrare shumë e suksesshme, botohet në Belgjikë dhe në Zvicër. Dhe Ornella Mustabelliu, është redaktorja dhe më ka botuar një prozë dhe është pëlqyer shumë. Çfarë titulli ka proza? Ajo është, do me thënë, është ndrësuar pak titulli, unë nuk isha dakord, pikërisht këtu, do me thënë, redaksia më ka ndrësuar titullin që nuk isha vënë. Varianti juaj dhe varianti redaksis, nëse i bëjmë publike për infoftesë. Sigurisht, Djali Breshkës është nga redaksia, Djali Breshkës. Ndërkohë që unë kam në mendjen time, janë disa personazhe që unë i dëgjoj live në Amerikë, do më thëmë kudo ku ndodhem atje në punë, dhe dëgjoj personazhe, për shembull sidomos nga Malësia, i dëgjoj për përvojat e tyre ose jetën e tyre dhe ka pasur disa gjëra kaq të veçanta që unë i përthith dhe pastaj sigurisht kur i shkruaj diçka dhe i zbukuroj. Normal. Arti fuqia letërsisë. Dhe është një cikël që dua ta bëj, domethënë kërkohet, më ka lindur dikush kishte dashur një vajzë në rini, por ajo ishte internuar. Ky ishte ushtar. Dhe ky ushtari dashurohet me këtë vajzë, por kur e merr vesh komisari, ky trembet. Dhe vajza tashmë e priste në takim, por këtë e kishin nxjerrë në resht, sepse shokët e kishin spionuar. Dhe ky kishte gënyer për emrin vajzën, dhe kishte bërë mirë që kishte gënyer, se do t'i kishte dalë. Dhe mund të kishte pasur probleme, ajo kohë ne e dim si ka qenë. Dhe të dashurosh një të internuar, mbase do kishte pasur probleme që se ishte ushtar. Dhe ky kishte thënë që unë quhem një emër tjetër. Dhe ai del dhe i thotë Roberto, në të dal kush është Roberto nga reshte. Roberto nuk doli se Roberto nuk kishte asnjëri aty. Atëherë kështu shpëtoi ai. Dhe ai kërkohet, pra kërkon, po ky tash më kërkon Belën, se Belën ky nga që ajo nuk e gjeti më dhe ky nuk e gjeti se i transferua në vend tjetër. Dhe ky nuk e gjeti më vajzën e internuar. Dhe unë dhe ky më tha unë e kërkoj atë vajzë. Dhe unë e kam shkruar kërkohet Bela. Titulli origjinal. Titulli origjinal i kësaj. Më pas më është kthyer kjo dhe kërkohet kjo e Breshkës tani është tjetër. Kërkohet Nipi Martin Camaj e kisha unë, sepse e kisha lidhur ky aratis. Njësoj si Camaj, ky kishte pasur shumë qef Breshkën. Dhe ndiqte rrugën e Breshkës dhe është aratisur me një aratisje
mund të them nga më të veçantat, e Zara, ti si kemi dëgjuar shumë. Atëherë ky djali i vogël shikonte një tren që kalonte nga Beogradi, pas ka pasur një tren madhrash në zonën e Malsisës madhe. Dhe ai e shihte dhe e pa për shumë kohë atë tren dhe e mati me vizoret e klasës, i mblodhi vizoret dhe e mati si të hidheshe. Dhe të shëritur mbi tren. Dhe ka ikur në Beograd në 88-ën, është aratisur. E kuptoj, jo, nuk dua t'i nxjerrim deri në fund. E lam, po ishin shumë të veçanta. Brunilda Spiro, në faqet letrare në internet besoj hapen dhe edhe do të zojmë prozën tuaj. A është mirë kur redaksia ndryrën kaq thellë në strukturën e një botimi? Në rastin konkret, qoftë edhe titull. E, një moment u mërzita. Një moment u mërzita, autori po, një moment u mërzita, por e mirë kuptova më pas sepse mund të kishte një tabu nga, do më thënë, një reagim nga rrethi letrar, sepse ta lidhësh me Martin Sama, i është pak, do më thënë, do fillonin ato, jo po si, që ishte një farë përgjësi për Botusin, edhe kështu që Botusin më tha që unë nuk e dua. Unë mendoj që të ishte edhe më kur të ishte Martin Sama. Basë, dhe unë është shumë e dova. Njërësit dhe më kurioze, do të rritë të i kërshë. Edhe letatrisht edhe kritikën pak. Se fundi-fundit neve atë kërkojmë. Unë e pranova, sepse unë jam larkë i lirë, dhe do me thënë, kur Botusi e pëlqen, atë që unë i dërgoj e pëlqen dhe e botonë, unë jam sigurisht që duam të bëj dhe kompromisim, sepse duam të botohet. Duam që të prek krimi unë sy duar lezuesish. Tamam. Edhe me për faqet e ftohta të internetit. Pa. Edhe është botuar tani edhe gjendet edhe në Amazon, revista letrare, është pëlqyer, unë e pëlqej shumë si revistë, është shumë serioza. Po edhe antologjia e Pjetër Jakut, që është në diaspor, në Michigan, edhe aji ka përzirdu një poezitimën për poetët që nga 90-a dhe deri në 2023-in, është dhe aji një poetë e prozator shumë i mirë dhe boton revistën Kuvendi, për 20 disa vjetë boton. Është kënaqësi kur i përzgjedhin vetë, do me thënë, pa sugjerimin e poetit, ose jo të vesh të paguash Botusin, dhe ato janë ato shkrimet jo të mira, ato librat poetik që ti e paguan dhe të botohat. Kurse, kur ti e dërgon dhe Botusi e pranon, ose dikush të përzjet në antologi, kjo është një nder për autoren, dhe ti jep një motiv. Ne do të vazhdojmë pjesën e dytë me tëra pyetje interesante, ndërkohë kalojmë publicitet. Jemi rikthyer në pjesën e tretë të infoftesë. Me mua vjen të jetë në studio Brunilda Spiro, poete. Bruna, jemi duke sill pran njerëz që na mungojnë. Shumë. Na mungojnë vërtet. Edhe duhet të gjejmë forcë që të rrojmë me kujtimin e tyre, natyrshëm. Kujtimi e bën edhe më të lehtë jetën. Është kështu. Je dakord? Tani që dëgjoj këtë pyetje, domethënë Mia, që e kam shkruar për para dhe është libri i parë, Orfeu dhe Euridika. Si parandjenje, ose si kur i parashikojmë. Dhe pikërisht këtë kam pasur atje, të më thanë që shumë pak është në këtë jetë, sa e shkurtër jeta për të jetuar dashurinë. Dhe si kur doja, do me thënë, si kur e kisha ndjela të që unë, si kur të doja dhe unë që të vija në atë botë dhe ta shikoja dhe njërë bëshortin, apo dhe vlanë, apo dhe motron. Dhe si kur ta të rishja, nuk e di, ma se do isha e duruar dhe nuk do ta ktheja kokën pas. Dhe do t'i trishja në këtë botë. Por tërë atë dashuri e kam shfaqur në endrat e mia të cilat më kanë qetësuar. Do ta them këtë dhe them që do ta hedh në një prozë. Do ta hedh në një prozë këtë. Është diçka që unë e kam përjetuar vërtet, mbase është ndonjëherë kur ja them vajzave, atyre ju duket si e frikshme. Mua ajo më ka mbajtur. Në endrat gjatë ditës unë isha shumë e mërzitur. Domethënë nga mungesa, nga dhimbja që kisha për bashortin. Por në darkë e prisja natën më me dëshirë, që nata është shumë e dhimbshme, thonë, unë e prisja më me dëshirë, sepse nuk ishte natë që unë mos e shija në ëndër. Dhe çuditërisht më vinte në ëndër, dhe kam bërë një shkrim për të, më vinte në ëndër dhe më qetësonte.
të betohemi lirës vetëm e vërteta. Po, pa tjetër, kujtime... Dhe vetëm e qetësonte, dhe ndonjëherë dhe më parashikonte. Sikur i parashikoja, do më thënë, i risilja ëndrat dhe i parashikoja për ditën dhe më ka mbrojtur në një aksident. Më ka parashikuar që mund të më ndodhte dhe unë jam lutur për parasetiki dhe më ka ndodhur aksidenti. Dhe unë kam shpëtuar, aksidenti ka qenë shumë i rëndë sa makina është bërë cop-cop. Dhe nuk u bë më. Engisja unë për para, më ka goditur për para, me shpejtësi dikush, me makinë më të madhe, dhe nga pas. Dhe unë atë moment mendova se... Aksidenti ka ndodhur në Amerikë? Në Amerikë, pasi ka vdekur bashorti. Dhe mua më doli në ëndër. Dhe unë, mamane e kam lënë te divani dhe thash, mos e takoj, thash, e me për përse ta pothë, sikur unë zdo këthejmë. Mm-hmm. Kë ka qenë mendimi im, edhe e pashë kështu dhe i ka për në punë. Dhe kur i ka për në punë, as 5 minuta ndodhi kjo. Mm. Dhe në ëndër kisha parë që bashkëshorti ishte goditur, por ishte goditur nga pas. Dhe më thënë, dhe ndeza një qëri për parasetikja. Ndeza një qëri dhe u luta. Se diçka do më thënë më kishte thënë. Dhe ndodhi aksidenti. Ndoshta bashkohet pavedia me emocionin edhe... Nuk di, unë nuk jam e metafizikës, por okay. Poetët janë edhe pak futen në për ato labirintet e metafizikës, dhe sidomos burat janë më shumë që shkojnë të metafizika. Dhe unë them që diçka një lidhje duhet ketë, mm-hmm. E besoj këtë. Duhet të bëj një pyetje lidhur me librin e dytë dashuritë mia, cilat janë dashuritë tua mes Shqipërisë dhe Amerikës? Se dhe njerë titulli i bën njerëzit i fut në mendime, ka shumë dëshuri ka bruna. Pra ndaj është titulli, pra ndaj është titulli. Titulli në njerë vjetë dëshuritur. Edhe nëzënsit e tashme dinin, në thënë, kur fillonin këto titujt e bujshëm, edhe më pas të gjithë e din tashme, që titulli do njerë është tjetër me përmbajtjen. Dhe pikërish, ashtu është edhe timi, në më thënë, dëshurit e mija, dashurit e mia janë të gjithë dashurit e mia, që nga vajzat, nga dheu, nga shoqëria, prindi, korça, qyteti, gjithë qka. Amerikanë, qëfar qyteti jetoni në Amerikë, Bruna? Në Michigan. Edhe aty ka dashuri, pa tjetër, sigurisht. Është pjesë e përditshmërisë, një stacion tjetër jetë. Një stacion tjetër jetë. Me ngjyra që e shikojmë që këto, që këtej është pak ndryshe, por kjo është një çështje tjetër. Këtë e shikoj me ngjyra poetike. Me ngjyra poetike, atje nuk kanë ngjyra poetike, atje ka punë. Domethënë duhet të jetë një poet i realizmit socialist, që të arrijë që në hekur beton, në hekur beton të krijoj poezi. Që është shumë e vështirë. Kur plas hekur beton, domethënë në atë kohë krijuonin poezinë ata, edhe me hekur beton, se kështu i detyronte sistemi. Por dhe kapitalizmi hekur beton, domethënë nga shpirti është. Hekur beton dhe lek. Megjithatë Amerika mbetet e mirë. E mirë mbetet, sepse na jep mundësinë. Ne i mundësim që të vimë me malë në Shqipëri dhe të shiojmë Shqipërinë. Për te i le themi hiperbolës. E po, frimëzim përpichem të gjej, frimëzim përpichem të gjej dhe diku e gjej, pastaj më shumë e unë pas. Pastaj përsëri e gjej. Tani e kam dhënë vetës qëllim që kur të vete, nuk do më kapaj rutina vetëm për pun edhe lek, por do gjej edhe për pjesën poetike. Përpiqem ndonjë kur hapet ndonjë ekspozitë, sidomos kur ishte për Van Gogun, oh sa e kam shijuar, e kishin bër, nuk e dia ka ardhur në Shqipëri, Van Gogu digital dhe e përjetoi domethënë tëra ato ngjyrat, unë për Van Gogun etja për jetë. Po e kam lexuar. Etja për jetë unë është autori. O zot, i kam pëlqyer shumë ata librat, edhe për Francesco Goyen me karikaturat. I kam pasur shumë edhe po. Po kjo ishte etja për jetë ka qenë dhe unë i kam pasur rridhur. Dhe kur e kam shijuar atje digital, Van Gogun digital, ka qenë një eksperiencë. Është pak shtrenjtë të vete në opera apo të vete në teatr. Janë shtrenjtë biletat? Janë shumë. Për një refugjat janë shumë i lirë. Bruna, juve jeni përfshirë në një debat që ka lindur para se t'ikni kam idem për poezin Kristal të Kadares me Zoj Jagaj. Një zonjë, kam i denë mamaja Oriola Marashit, moderatorën. Një pjesë e dhimshme kjo e lirë. Pse e dhimshme? Pse u përfshit në këtë debat? Është e dhimshme sepse një grua tjetër më pas më ka shkruar, për derisa ajo ishte mikja jote, nuk mundeshe ta kishe bërë një gjë të tillë. Po në fakt ishte një poezi që vinte në formë të debatit. Ishte kaq shumë.
Poezia Kristal, ishte kaq e dukshme plagjatura, sa nuk ishte një diçka, unë më pas e kam zbutur dhe kam thënë që ne sigurisht që do marrim dhe do, diku do imitojmë, ose diku do përshtatim një poezi. Kam idenë, saksisht këtë thënë, mendoj se imitimi apo përshtatja na kam betur me që kjo pjesë që fatyhin. E, në kuptimin që gjithçka është thënë, tani, në përgjithësi, gjithçka është thënë dhe shumë pak kanë mbetur. Dhe të gjithë edhe shkrimtarët dhe poetët diku marrin, diku e përshtatin, asgjë nuk lind nga asgjëja dhe janë thënë aq shumë sa ti nuk gjen vetëm po të gjesh ndonjë qoshkë, po një qoshkë të vogël. Për shembull, ti shikon New Yorkun e madh. Unë nuk e dua New Yorkun e madh të paraqit, ose nuk dua Shqipërinë e madhe të paraqit. Do ndonjë qoshkë të vogël ku nuk e ka gjetur askush. Unë kam pasur Mikesho dhe ajo ka qenë dhe drejtoreshe burgut dhe unë kam vajtur dhe kam bërë dhe bamirësi aty. Po si ka mundësi që të përmendë një fakt të tillë? Ajo më hoqi në të gjitha mua, rritet, më bëri blok pastaj. Po jo, ishte shumë e dhimbshme për të dhe unë nuk e di se si është përdorur këtu se unë kam qenë në Amerikë. A keni qenë në Amerikë kur e kur ka ndodhur? Po, po. Bilemi është marrë dhe nga ai poeti më doli nga mund, Artan Hasani, është... Nuk e di kë kini në është okay. Në Kanada, është një... Se kam ide, nuk e kam ide, okej. Okay. Wow. Edhe e po ndodhë dhe njërë. Po të më thënë, është një, është poet postmodern, është nga më të mirë, të mund them, po nga që diaspora, dhe është më tej për diasporës, është në Kanada ka vite, por është shumë demokrat dhe publicist i madh. Demokrat në shpirt. Dhe shumë ka shkruar dhe prozë, dhe ka shumë të botuara. Jo, ai e fori, po dalim mori i lirë, poeti, po se do dalim shumë a shumë. Nëse, për momentin është diçka që nuk vjen, si që nuk ju vjen çdo njeriu. Në mendje. I kërkojmë ndjesë zotit. I kërkojmë ndjesë, por do t'i vi shumë keq se edhe nja dy herë kemi pasur pak replika. Dhe kjo e xhojti sepse dhe ai tha të njëjtën Samir tha që dikush pati guximin dhe ta deklaroi hapur. Ishte shumë e dukshme, nuk u përmbajta dot. Ishte plagjaturë të mërshme. Do me thëmë, sa mund thuash, që nga gjithë shka? Po, pas të e ushua si një plus sapuni, sepse dhjetë që këtëreja është këtëreja i math, edhe s'mundet këtëreja të kishte kopjuar të trembesh, edhe të trembesh nga Joy, deri atje sa, do të them, kishte filluar zonja dhe mendoj sikur ishte mund të shkruan të poezi pafund tashmë. Dhe kishte filluar të botonte dhe tani arriti deri aty sa të kopjojë dhe fare hapur, sigurisht që kishte kopjuar edhe më përpara. Por e kisha vënë re në disa poezi të tjera. Të vinte do një gjë ngjashme. Mua ajo ishte një dashamirë se ndaj meje dhe më pëlqente poezia. Ke një lloj filtri tek ajo që tham ne në këtë shumësi të madhe, në këtë Republikë Letrash ku gjithkush boton. Po, po. Edhe nuk po plagjatura ose kopja nuk është e mirë. Është e dhimbshme për po s'duhet të funksionojë dhe të ekzistojë, as duhet ta çosh ndërmend. Nuk duhet sepse ti në qoftë se do të frymëzohesh nga dikush dhe ke kënaqësin, bëje për veten tënde dhe frymëzohu. Por ta hedhësh atje dhe sikur krye kuput dhe është jotja, është një vjedhje. Si gjitha vjedhjet është. Më tej me këtë debat. U lakua disa herë edhe nga portale, dhe mamaja e u futën edhe vajzat në mes. Mamaja e Viola Spiro sulmon maman e ajo vajzës si e ka ajo është ajo vajza Oriola Marashi. Do me thënë u degradua në mamatë tashmë. Jo si një poeta ose një mësuse letërsisë, që po jo se i sulmova, unë thjesht do me thënë nxora në panjë dhe me shumë ashtuja thash, me shumë takë, me shumë dashamirësi, por sigurisht që me forcën që më duhej me fjallën që... U bind zonja apo ju mori natë? Zonja i mbylli gjitha kontaktet. Mori, them që mori shumë i natë. Po mori si sulme, mori si diçka kështu. Unë nuk e di, a ka reflektuar dhe a ka shkruar më ajo zonja, a ka marrë guximin për sëri të shkruajë, se duhet kishe një guxim të madh që të shkruajë pas gjitha saj që u bë. është e vërtet.
Bruna, ju keni mbaruar studimet për gjuhë letërsi dhe punuat për sa vjet në kryeqytet, mësuese në gjimnaz? Gati 10 vjet. 10 vjet. Dhe e bëj këtë pyetje për të thënë që në këtë rrugtim ose stacion pune në kryeqytet, jeni vlerësuar edhe nga kryeministri i vendit zoti Rama, një pritje që ka bërë me rastin e 7 marsit, mos ka. Po, po. Ka qenë në vjetë mësuesat më të mira apo keni qenë? Jo, kanë qenë më shumë mësuesa. Mund të kenë qenë në afër aty te 30. Me sa mbaj mend, më thënë ka qenë. Ky vlerësim ka ardhur nga drejtoria arsimore. Drejtoria arsimore ka dërguar tek kryeministrin, nuk kishte se si se sa po ishte ardhur në detyrë. Po 2013. Dhe mbaj mend 2013, mbaj mend që ka qenë në Karige dhe Karige nxeht mund ta quanim, siç vëmë nxënësit, sepse ishte përballë mësuesve. Dhe ka qenë vetë kryeministri me një bisedë të lirë me ne, për të nxjerrë në pa problematikat e arsimit, të flisnim, të krijonte një kontakt. Na ishte dhënë mikrofoni të gjithëve, na ishin dhënë ashtu. E kam kapur mikrofonin, nuk e lash. Më kujtohet shumë mirë. Më kujtohet shumë mirë. Ka qenë shumë interesante dhe më ka mbetur në mendje. Unë i kam folur sepse aty u tha për universitetet private, si Delia e Zezë e arsimit shqiptar. Dhe unë ju ngrita dhe thash, nuk është vetëm arsimi privat, Delia e Zezë, por është arsimi shtetëror, dhe fola që unë e kam kryer vonë, arsimimin për dersa, e kam baruar vonë, parësi se e kam nisur herët, e kam baruar vonë sepse u ktheva nga kurbeti, fjala shqip që i përshtatet tamam realitetit, dhe në vend që të merrja një përgjigje, për problematikën që sova, përgjigje e Ramës ishte një batutë të cilën unë them që bëri mirë që e përdori, se nuk ishte në një, për momentin nuk me erdi mirë se nuk më përgjigjë pyetjes, por krijoj një atmosferë dhe batutat e ti krijoj një atmosferë më të ngrotë dhe pasaj filluan të gjithë të flasin më këndshëm. Atere u krijua si trueze rumbullakë tashmë. Nuk ishte më Karigja e nxehtë. Batuta ishte si kaqëre, mua më duk si kur ishte një studente dhe jo një mësuse këtu përmballë meje. Dhe na thuaj formulën e jetë e rinis tuaj të përjetshme. Dhe kjo ftohu ngrohu gjithë atmosferën. Ka ngelur grow up rritja në një pikë. Faleminderit. Mirë, ju mundon profesionin mësuesës në Amerikë? E kam fituar licencën e mësuesit në Amerikë. Dhe pas 3 vjet studimi të gjuhës angleze në kolegj, duke bërë pa fund ato esej të përsëri po tashmë në anglisht, ato detyrat e kursit që na kanë ardhur këtu pa tashmë në anglisht, ja rita qëllimi duke mbaruar të gjitha klasat, kam bërë edhe speech-in, do më thamë të folur në publik, dhe si arrita do më thamë të gjitha këto, mora dhe lishencën e mësusit, tashmë nuk po e ushtroj profesionin e mësusit, sepse mua më mungon të jap letërsi. Unë letërsi mendoj që sa do të përpiqem, nuk mund të jap, sepse është ajo që tash në fillim, që nën kuptimin, ose atë thelbin, atë të lexosh mes rreshtave, nuk mund të arrish në moshën, ose në një gjuhë të dytë, second language. Nuk është asnjë, por le të them për që unë e kam marrë lishencën tashmë për second language, për një gjuhë të dytë, world, do të thënë të botës, kështu që unë mund t'i jap për shqiptarët, që sa po vinë mund t'i jap. Në që se do t'a jepja këtë me kënajsi, ndryshe unë nuk jap atje. Ose do rikëthejmë për sëri dhe nadë dhe. Më mungon. Se vëndyshim, po shpresoj që ta keni dhe këtë mundësi atje. Pse jo duke mësuar shqip? Jemi përpjekur edhe me zotin Pjetër Jaku, kemi folur, por edhe ai tashmë është në moshë, me gjithë përpjekjet që ka bërë gjithë këto vite, dhe unë me këto problemet dhe aksidentet dhe këto që ndodhën, me gjithë ato është një dëshire jona që neve të hapim një shkollë të vogël. Shqipa. Që ju, përveç shkrimtarisë letrare, poezi, prozë, ese, shkruani edhe artikuj studimor, kemi qenë në një konferencë për fëmijë MITCON bashk, kemi referuar në... Ka qenë konferencë ndërkombëtare. Po, konferencë ndërkombëtare dhe ju keni pasur kumtesën element leksikor me preardhje greke në veprën e fëmijë MITCON-s.
Po. Një kujtohet besoj. Po, po. Më kujtohet edhe këto kumtesa, do më thëmë për gjuhën, e kam pasur edhe për autor shqiptar, për Dritora Gollin, por edhe autor shqiptar, edhe Timi Mitko, por në gjuhën, do më thëmë në leksikun e ti. Çfarë mund të themi këtu, sepse tani të filloj të themi, do më thëmë që në atë kohë ka qënë greqishtja gjua në Korçë dhe kam frikë se futemi në për gjera pak labirinte që jo... Me të mbetet një punimi interesant. Por leksiku e ti ishte. Kam qeni për një shumë salë, kur ju e keni kumtuar. Kemi diçka të rëndë në fushën e botimeve? Diçka që mendoni se... Është cikli që thash kërkohet. Përveç ciklin, flas gjithmonë botime, botime, libra. Do të kemi një libër të ri? Po. Do të kemi një libër të ri? Po, pra, është... Jo, është në prozë. Është prozë dhe gjatë. Unë e kam arritur është... Po, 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 po. E kam arritur është, do më thënë, mund të them që është afër fundit. Dhe është kjo gjendja ime e cila e ka penalizuar në këtë stat, do më thëmë që nuk po përfundon. Por përse ju do t'jeni forse dhe... Shpresoj. Me dy fjallë subjekti, me dy fjallë shkurt që t'alem në suspans pritëse, horizonti pritës i lezuesit për atë që do t'vi një përma? E kam zhvendosur në Spanjë dhe kur botusi më pyet që pse në Spanjë, lidhet me romanin e parë që përmënda e Bie Montezumës dhe është Izabela, është personazhi të në cilin unë e rikthej, e sikur e ngre, e nxirr nga muri që e varrosën dhe e risjell në disa kohë. Dhe është femra, është femra në kohë paralele. Dhe do jetë në, edhe ky roman është në tre cikle, do më thënë në tre kohë. Janë tre Izabela në kohë të ndryshme. Interesant, në fakt. Them që është interesant. Presim të dalë në botim, t'i shkoj lexuesit në dorë dhe ju t'jeni sërish një foftes. Po, faleminderit. Për prozën të gjatë. Unë mendoj që ka qenë kënaqësi jo vetëm për mua, por edhe për shikuesit që na kanë ndjekur në këtë transmetim në sot shtat një foftes. Faleminderit Ilir, për mua kënaqësi dyfisht, ose trefisht. Juaja e publikut tim ja, tre. Atëherë, të falenderoj për këtë kënaqësi trefisht që ne prodhuam sot nga një foftes. Kënaqësi imja. Në rrë shikues kemi qenë në një foftes, këtu në televizionin sot shtat, ju kujtoj që këmision ritransmetohet nesër në orën 16:00 dhe takimi radhës do të jetë e njëjtën tjetër me një tjetër të ftuar. Deri atëherë natën e mirë.